Çdo vit e më tepër po shtohet numri të moshuarve që shkojnë për të jetuar në qendrat e pikujdesit për të moshuar. Shkaku kryesor është emigrimi i fëmijëve. Elvana ka 2 muaj që jeton në azil. Jeta nuk është rreguar e drejtë me të, ndaj kjo kohë duket si qetësia pas stuhis. Burri më ka vdekur në i ri, faktikisht. Po, që të bësh? Mbas vdekjes burri më vdekj djali. Nuk duron të dot ai që se ishe i lidhur shumë mbas tjetit. I dyti shkoj në Angli. O vendosa se pëte isha vetëm në shpi. Kështu që vetëmia të mbytë. Qa do bësha? Do bësha pazare, do bësha punë, asë jo. Asë mua betë, kurse këtu ka është mua betë i erë, që u knaqa me shoqet. Pas 10 vitesh duke jetuar një herë tek vajza, një herë tek djali, nën bukurie ka gjetur shitësinë e munguar. Jeta në azil ka kthyer pas në rini, me shokë e shoqe ku nuk mungojnë biseda dhe kafet çdo mëngjes në balkon. Azili është tamam shtëpi. Unë jam më rahat këtu se sa në shtëpi, se në shtëpi unë kisha punë, do bënja pazarin, do bënja punët e do prisja njerëz, domethënë ndërsa këtu jam rahat. Këtu kam dhomën time, krevatin tim, librat e mija i kam që lexoj, shoh televizor, shoh që kam shoh. Burit e që ka 10 vjetë që më ka vdeku, ngella vetëm. Që ndova 10 vjetë vetëm, me gjithë që vajza më merte, gjali po që kam të do më thamë që shko ande, shko këti, dojë të rime një vënd që më shërviznja. Ndryshe nga shoqet, gliqeria se kishte menduar kur se një ditë do të jetonte në azil. Për të ky ndryshim ka qenë tepër i vështirë për të pranuar, sidomos pasi pleqërinë mendonte pranë nipërve dhe mbesave. Në fillim unë rrezikova shumë, unë mësova. Ngrohtësia e shtëpisë më ngon. Je tjetër saj. Nuk merdhi mirë, por nuk e mërzita çunin. Se mbjen keq për çunin. Si në shpi s'kam, unë dilja para dite, bëja pazarin, bëja drekën. Një tetori është dita botërore të moshuarve. Fokusi në këtë ditë është tek mosha e tretë, problemet e tyre dhe kujdesi i shtuar që duhet nga familja, shoqëria dhe institucionet.